Pas serisa akuzave në drejtim të Valtrin Pietrit, këtë të martë Partia Demokratike ka publikuar për herë të parë një dokument i cili si pasaj provon arestimin Itali të kryetarit të bashkisë së ri të Shkodrës edhe dënimin për trafik të lëndve narkotike. Në një dalje për para medjave, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi akuzoi Edi Ramën se ka qenë në dieni të këtij fakti, por është munduar ta fshehë atë. Të vërtetën mbi të kaluarën kriminale të Valdrim Pietrit, Edi Rama e ka mësuar nga të njëjtat burime diplomatike në të njëjtën ditë me Partinë Demokratike. Në vend që të distancohej menjëherë nga drejtuesi i tij politik në qarkun e Shkodrës, Edi Rama heshti dhe urdhroi Valdrim Pietrin të mashtronte qytetarët e Shkodrës, duke i premtuar mbrojtje nga drejtësia. Bardhi risolli edhe një deklaratë të vetë Pietrit, i cili mohonte të ishte ndaluar apo dëbuar nga Italia. I patur një problem në Itali në atë kohë? Jo, nuk kam patur, nuk kam patur, po, absolutisht po. Pra, ju s'keni patur asnjë dëbim mos arrest? Jo, në mënyrë kategori. Ju faleminderit. E vërteta është se Valdrim Pietri ka qenë i dënuar për trafik droge. Duke qenë se prokuroria po e zvarrit çështjen, Partia Demokratike po sjell sot prova autentike për dënimin në Itali, Firenze, të drejtuesit politik të Edi Ramës në Shkodër, pretendentit për kryetar bashkie. Kjo që shikoni këtu dhe në ekran është kartela elektronike e të dhënave kriminale e nxjerrë nga sistemi i kuesturës së Firenzes. Numri 2 i Partisë Demokratike thot se si pas këti dokumenti rezulton se Valdrim Pietri është arestuar në flagrancë në datën 27 janar të vitit 2003 në Firenze. Më datë 28 janar 2003, për para gjukatës, Valdrim Pietri ka pranuar kryerjen e krimit e fajsin duke nënshkruar marrëveshjen për dënimin e tij të menjëhershëm si pas legjislacionit italian. Ai është dënuar nga gjukata e Firenzes me vendimin e formës prerë të datës 12 qeshor 2003 me 18 muaj burg dhe 1000 euro gjob për veprën penale, shpërndarje, prodhim dhe trafikim i lëndve narkotike dhe lëndve të tjera të palishme psikotrope të kryer në bashkëpunim. Për shkak të marrëveshjes së pranimit fajësisë, gjykata ka urdhëruar pezullimin e dënimit. Më datë 3 shkurt 2003, siç tregojnë të dhënat e sistemit të kuesturës së Firenzes, Valdrim Pietrit i është revokuar leja e qëndrimit dhe në datën 4 shkurt 2003 ndaj tij është marrë masa e dëbimit nga shteti italian. Bardhi i mëtej shton se të gjitha këto të dhëna provojnë që Valdrim Pietri është subjekt ndalimi për të ushtruar një funksion publik nga ligji i dekriminalizimit dhe në këto kushte kërkon nga prokuroria të nisë njëherë procedimin penal për falsifikimin e formularit të dekriminalizimit. Edi Rama dhe kuklat e tij në prokurori mund të pengojnë apo vonojnë nxjerrjen e rezultatit zyrtar për këtë rast, por ata nuk do të arrin kur të imponohen Shkodrës dhe qytetarëve të saj të ndershëm, një kryetar bashkie, pjesë të krimit organizuar dhe një trafikanti të dënuar droge.